Ditëve të fundit në pikat e shitjes së derivateve në Gjakov është vërejtur një rënje e lehtë të çmimeve. Pikat e karburantit kanë filluar që të kenë një ulje të çmimeve të naftës dhe benzinës, duke sjellur një lehtësim për të gjithë ngasësit e veturave apo dhe bizneseve të ndryshme, të cilët funksionojnë dhe veprimtaria e tyre ka lidhje me derivatet. Çmimet e naftës në pikat e derivateve në Gjakov sot do pan të jenë nga 1,16 euro për litër deri në 1,23 euro, ndërsa ato të benzinës nga 1,16 euro e deri në 1,22 euro për litër. Kohë më parë edhe nga shoqata e naftetarëve në Kosovë kanë deklaruar se çmimet e derivateve do të pësojnë rënje, meqenëse se tregjet ndërkombëtare kanë reflektuar nga ndryshimet në politikat doganore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nga përshkallëzimi i tensioneve tregtare të SBA-s dhe Kinës. Këto rënje të çmimeve kanë ndikuar që qytetarët të kenë mundësi të krijojnë një balancë më të mirë ekonomik, nga se çmimet e mëparshme ishin të papërballueshme, janë shprehur qytetarët prapa kamerave të mediumit tonë.